për cilin do prej vizitorve që kërkon të hulumtoj më shumë rreth historisë së Shqipërisë e veçanërisht zbulimeve dhe të dhënave mbi ikonografin, Muzeu Kombëtar ka botuar katalogun Ikonat Post-Bizantine në Muzeun Historik. Në katalog përfshien ikonat të ikonografëve që nga Onufri e deri tek Mihail Anagnosti. Për jetën dhe veprimtarin artistike të piktorve, të dhënat janë mbështetur tek mbishkrimet kishtare. Neve kemi menduar që të jetë si një guid për turistët. Këtu përshkruen të gjitha epokat më të rëndësishme të artit post-bizantin në përmjet artefakteve që neve kemi, duke patur thesare të tila të mëdha kulturore. Do të ishte një nga sfidat më të mëdha të realizimit të përfshirjes këti katalogu dhe të nxjerrjes në pat të vlerave të rëndësishme të artit post-bizantin shqiptar. Qindra ikona të periudhave të ndryshme kohore janë jo vetëm në Tiranë, por edhe në Muzet e Korçës apo Beratit. Ndaj ky katalog do të shërbejë si një piknisje për bashkëpunimin dhe bërjen bashkë të një botimi që do të përfshijë të gjitha ikonat dhe ikonografët në vend. Do të ketë një bashkëpunim që së pari do të jetë një herë në formën e prezantimit të këtij punimi që neve kemi realizuar në Muzeun Historik Kombëtar dhe më andej pse jo në krijimin e një katalogu të madh të bërë me gjithë artin post-bizantin shqiptar nëpërmjet tre muzeumeve. Pavioni i ikonave post-bizantine në Muzeun Historik Kombëtar është ngritur në vitin 1999 dhe në mjediset e tij janë të ekspozuara rreth 70 ikona dhe pjesë të ikonostaseve.